Ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto paralajmëron nisjen e hetimeve për shembje në aksin rrugor Elbasan-Xhibrak. Ndërsa pa nga afër situatën e krijuar, Haxhinasto tha se dëmtimin zori në pa cilësinë e dobët të punimeve në këtë aks. Kjo shembje e rrugës ka nxjerr në pa edhe një sër defektesh të këtij segmenti rrugor, do thoja. Gjë që kërkon një hetim të mirë fillt, si nga ana teknike, ashtu dhe nga ana e përgjësive të tjera ligjore. Ndërkohë deputeti Tauland Balla akuzoi qeverinë e shkuar e cila sipas tij me ndërhyrje të bëra në anë të rrugës për shtrimin e fibrave optike, ndikoi në shembjen e saj. Kalimi në zonën e Xhibrakës është i mundur vetëm në një kursi.